I dërguar i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak tha të enjtën se synimi i bashkësisë ndërkombëtare është që të mos përsëriten tensionet e fundit në veriun e Kosovës, një javë para se të hyjë në fuqi vendimi i qeverisë Kosovës për reciprocitetin në përdorimin e dokumenteve personale dhe targave të makinave. Ai bëri këto komente në Mitrovicën e Veriut ku së bashku me të dërguarin e Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar takuan përfaqësuesit politik të serbëve të Kosovës. Veoma snažna poruka međunarodne zajednice je da ne možemo 31. augusta da budemo u istoj situaciji kao što smo bili 31. jula. Zato smo... Një mesaj shumë i fort nga bashkësia ndërkombëtare është se ne nuk mund të jemi më 31 gusht në një situacija jo e 31 korikut, dhe për këtë arsye ne kërkuam këto takime si ai në Bruxelles javën e kaluar dhe prandaj jemi sot këtu, që njerëzit të mos kenë frikë. Që njerëzit të mos kenë frikë për jetën e tyre, kështu që ne bëjmë gjithçka që të mos ketë barikada, tha ai. Të dy të dërguarit u takuan një ditë më parë me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani dhe kryeministin Albin Kurti në përpjekje për të zgjetur një zgjidhje që do të shmangte tensionet në terren. Ata nuk dhanë hollësi lidhur me propozimet e mundshme për zgjidhje çështjes. Heard the concerns of the mayors and our mission continues in Belgrade. Ne dëgjuam shqetësimet e kryetarëve dhe misioni ynë vazhdon në Beograd. Shpresoj se do të jemi në gjendje të bëjmë një njoftim në Beograd më vonë sot ose nesër, tha i dërguari i Shteteve të Bashkuara Gabriel Escobar. Kakva god odluka se donosi upravo Srbi koji žive tu su u centru të odluke, znači... Qfar do vendimi të merret, Serbët janë në qendër të ati vendimi, sepse çdo vendim i keq u përkeqëson jetën dhe çdo vendim i mirë përmirëson kushtet e jetesës. Biseduam gati 2 orë në ulësi për shumë gjëra dhe sigurisht që misioni ynë vazhdon. Prej këtu do të shkojmë në Beograd dhe do të kemi një takim me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe pastaj të shohim nëse ja dolëm dhe ku jemi për momentin në bisedimin, tha zoti Lajçak. Më trotë një kore, grupe qytetare serb blokuan rrugët kryesore për të penguar zbatimin e vendimit të qeverisë qendrore në Prishtinë që dokumentet e identifikimi dhe targat e makinave të lëshuara nga Serbia të mos vlejnë në territorin e Kosovës. Një veprim që zbatohet nga Beogradi për qytetarët e Kosovës që luftojnë nëpër Serbi tash edhe 10 vjet me radhë. Qeveria e Kosovës vendosi me kërkesën amerikane të shtyjë zbatimin e vendimeve deri më 1 shtator, deri kur ka mbetur edhe një javë kohë për gjetjen e një zgjidhjeje politike. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.